që të përbëjmë numërimin. Atje dhe me provës. Wow, sa shumë njerës të medias kësa i radhe i shikoj të angazhuar të votoj. Në fakt, kjo më bëri për shtype, ke qëndra ku më votoj gjithmonë, më duk, e ti se më duk shumë qëtësi. Unë kam votuar për zgjedhjet lokale, zgjedhjet të cilat u braktisën nga një pal, ishte pala tjetër, unë votova dhe thashtë dhe atere, zdo votoj për Veliaj, do votoj për administrator në palatit tim, se pa administratorë dhe pa shtetë këtë krye qyteti, s'ke ku shkon, në u shkova të votoja. Dhe atere ishte shumë qëtësi, se ishte njëra pal. Këse rave, ishin të dyja, të treja, të shtata palët, ishte një ta qëtësi. Më habiti. Më habiti. Pozitive. Më pëlqeu, sido që dal Tirana ishte fantastike. Kishte një interes të jashtëzakonshëm edhe unë e vura re, votova në orët e para të mëngjesit sot dhe kishte njerëz ishte prita në radh që s'm kishte bërë ndonjë ndonjëherë, unë votoj tek Akademia e Arteve. Dhe është një qendër votimi që nuk është se ka shumë lëvizje. Sot pash shumë njerëz prisin në radh. Edhe kur ika lash dhe shumë njerëz të tjerë në radhë. Si e shpjegon rritje, si e shpjegon? Si e përkthen në votë? Se ne aty tani unë për numra u pyes. Nuk dua ta aludoj, por patjetër që ka një situatë ndryshe ky votim krahasuar me vitin 2017, po marrim gjithmonë njësinë krahasuese me 2017-ën, sepse mos harojmë që 2017-a partitë e mëdha ishin në një koalicion me njëra tjetrën, ha? Partia Socialiste me Partinë Demokratike bën koalicion. Pati ministri Partia Demokratike, pati drejtori gjithashtu dhe pati një lloj zhgënjimi. Dhe po të flisi edhe me vetë demokratët, drejtuesit e tyre thoshin që neve në 2017 nuk na kanë mbështetur mbështetësit tanë. Pra ata aty ju mungoi mbështetja e mbështetësve të tyre. Ndërkohë tani ata e kanë patur mbështetjen e tyre dhe kjo tregon që reflektohet në votim, sepse ka një rritje të pjesëmarrjes në votim. Dhe kjo është dukshëm që është një rritje, po them unë nuk besoj që është një rritje në pjesëmarrjen në votim të mbështetësve të majtë. Kuptoj. Si që është më shumë një rritje mbështetësve të majtë. Një sekond, sepse si ke. Ne nuk pushojmë zonja Areçit pyeturi për numra, vdesim në të medias. Ju përshëndes, kënaqësi që ju kam. Përshëndetje Rudina, mirëmbrëma dhe faleminderit. Një zonjë në Durrës që mund të mos jeni deputete në Durrës, apo jo? Po kjo nuk ka rëndësi për ju. Nuk ka rëndësi dhe për të rënditjes time në listë, unë jam e nderuar që jam pjesë e kolegve, listës përfaqësuese për deputet për qarkun Durrës, për qytetin ku unë jam lindur dhe jetoj. Si ka qenë Durrësi sot? Këtë thash para, ishte zonja Spajiu dhe kërkova ndjes në fakt, kërkova ndjes që kam bërë ka shumë emisione për Vlorën, kam bërë ka shpak për Durrësin, unë kam bërë në fakt për Golemin, për Kavajën, kam bërë emisione sepse kam besuar shumë të janë ca oaze të turizmin ndërkomtara aty, por realisht do duhet të bëja shumë të epër për Durrësin, që është një qytet që u dënua nga tërmeti, nga pandemia, po një nga qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë. Absolutisht. Rektor, do t'i bëjmë dhe këto bashkë. Do shikojmë dhe ndryshimin që do shpresojmë dhe do realizojmë. Si ishte Durrësi sot? Durrësi sot. Unë më lejoni që në këto orët e para, pas përfundimit procesit zgjedhor, të falenderoj. Të falenderoj popullin shqiptar, popullin durrësak, që sot në një ditë të shënuar, doli dhe votoj. Doli me vizionin pozitiv për të ardhmen dhe për qeverisjen e ndryshuar që kërkon. Dhe kjo është përtej gjithë pritshmërive që kemi, që mos ta lundojmë dhe përtej gjithë procesit që u bë dhe angazhimit që patëm në nëntë fushat elektorale, unë do të cilësoja, do të theksoja cilësinë e këtyre zgjedhjeve, që realisht treguan urtësin, qytetarin e popullit shqiptar, e popullit durrësak, që e kërkon të ndryshim në mënyrë të civilizuar dhe e vlerësoj jo vetëm fushatën që bën bitë e ti, durrësak dhe apo dhe në gjithë Shqipërinë, e vlerësoj këtë qasje që patëm. Dhe duke të reguar dhe me pjesëmarrje në votim, apo dhe me qasjen që pati sot me një qetësi karakterizuese për durrësakët. Më thanë që vetëm në Kënet kishte pak probleme sot. Një tension që ndoshta nuk do cilësoj i madh, për te ndoshta dhe disa problemeve teknike që ato u reguluan shumë shpejt. Po, për te kësaj Durrësi votoj qëtë. Ju, në DNA-n tuaj, më thënë, le të themi që asgjë që themi sot mund të ndryshojmë nesër aty afër, po le të themi, në DNA-n tuaj, a është Edi Rama deputet Durrësit, kryeministri? Ne shpresojmë pritshmëritë tona janë që marrim mandate, marrim 8 mandate.
Kështu që nuk e di nëse marrim në 8. Prandaj u pyeta, nëse ju merrni 8. Po është dhe vota preferenciale, që mund ta thyej, mund ta thyej me hersin. Nëse ne pyesim për atë simbolin e 8-s, e keni marr 8-ën apo jo? Jo, jo. Gjithsesi të gjithë nuk e ka një gjë që më pëlqen. Duhet ta pranoj zonja Reçika, është Basha. Ti kërkoj ndjes sepse kemi në lidhje live zotin Basha. Të faleminderit shumë për buzëqeshjen. Faleminderit. Faleminderit. Dhe shpresojmë në një vlerësim të denjë të votës së popullit shqiptar. Siç e tregoj me dinjitet të kontribut, ashtu dhe të vlerësohet nga komisionerët. Faleminderit zonja. Faleminderit juve. Një lidhje live nga Selia është kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, po. Të gjithë qytetarëve shqiptar që zgjodhën ndryshimin. Kjo është një fitore qartë për popullin shqiptar, është një fitore qartë për Aleancën për Ndryshim. Vullneti i popullit është në kutitë e votimit. Unë kam besim të plotë se numëruesit dhe komisionerët do të përmbyllin këtë proces me përgjegjësi, me durim dhe sipas ligjit. Dhe siç kam thënë, në fillim të fushatës, në fund të procesi, Shqipëria fiton. Rikthehemi përsëri në studio, Shqipëria fiton, të zoti Basha. Janë, ata duhet t'jenë aq afër, po aq afër sa asnjëri nuk po, ka diçka në këtë gjë, nuk di si ta shpjegoj, sepse palët në një farë mënyrë janë duke reaguar njësoj. Pa të mundësi sot të ndjekim të dyja deklaratat, deklaratën e kryeministrit dhe deklaratën e kryetarit të opozitës. Dhe e para ishte, si që përshkruam, racionale, e vetë përmbajtur, me ndonjë tendencë saktuar e cira besoj buron edhe nga një informacion i brëndshëm i cili ende nuk mund të proklamohet publikisht me një siguri të plot, ndërkohë që kemi variantin e dytë, mendoj unë një prelud i parë, sepse kurajoja për të thënë kaq fort fitoren pa filluar procesin numërimi, ndërkohë që ende kutit janë duke shkuar në PKK-zë. Kjo mund të dëmtoj tani. Nuk e di nëse mund të dëmtoj procesin, jo në kuptimin. Por ajo që di me siguri është është një sjellje e përsëritur, sepse unë mbaj mend që zoti Basha ka fituar edhe në 2017-ën, në momentin që mbaroi votimi. Dhe kemi 4 vjet nga ai moment i fitores së tij që qeverisë vendit një forcë tjetër politike. Zoti më më fal. Kjo mënyrë, domethënë përtej çdo tendencë time më besoni shumë racionale për të qenë jo euforik në raport me asnjërin drejtim, është e papranueshme. Kjo që sa po bëri lideri i opozitës? Por koha, durimi dhe ftesa e tij e fundit që sigurisht e zbut pak edhe fabulën që kërkoi të përçonte, është që në fund Shqipëria do të fitojë dhe un jam i bindur njësoj si zoti Basha në këtë rast që Shqipëria do të fitojë. Vetëm për këtë kisha drejtë domun zoti Basha. Po. Se po lexoja me robazën që shkruan fituan Shqiprin Rama, partin Basha. Ikim, vim të arbrit, që mendon, si, jo, si analizon? Kjo është një taktikë elektorale që po ndjek zoti Basha, po ndjek dhe zonja Kryemadhi, sepse mos harrojmë një gjë që është një proces numërimi që do të zgjasi. Dhe imaginoni një trup elektorale gjigande, si që ka Partia Socialiste, Partia Demokratike, me komisioner, me numërus, me vëzhgus, që futet e dekurajuar. Dhe unë shikoj strategji të pastër elektorale për t'i dhënë atyre zemër në mënyrë që ata të futen në një farë mënyrë me një lloj optimizmi në procesin e numërimit, sepse duhet një proces numërimi që do ndiqet dhe do jetë i pasuar me shumë taktika, me shumë strategji të brendshme. Dikush do ta vënojë diku numërimin, dikush do ta vënojë në një zëzë tjetër, sepse çdo parti do hyjë në kalkulimet e veta. Siç e thënë ti me drejtë, zoti Rama kandidon në dy qarqe, që do thotë në Vlorë dhe në Durrës, dhe automatikisht në qoftë se nuk i dalin mirë diku, do ta bllokoj diku tjetër Partia Socialiste. Partia Demokratike. Se beson që kjo gjë do nisi tani, nuk e di pse kam një shpresë dhe një besim që kjo nuk do ndodhi këtë. Kjo është një taktikë që kanë bërë gjithmonë partitë politike. E di po jemi 2021, s'mund ta bëjmë. Unë them që po dhe e di pse nisi nuk e di sari ta pranoj. Jo, jemi dakord që se pranojmë. Sepse qytetari yt
është zhvilluar dhe ka arritur këtë nivel dhe ti të bësh dhe të sillesh si në Shiko, Rudina, ne duhet jemi nuk e pranoj. Ne duhet jemi me këmbë në tokë në një gjë që partitë politike shqiptare nuk janë më djepi i kulturës apo djepi i qytetarisë. Duhet të jenë. Duhet të jeni më shumë dakord. Shiko, shkon në nivelin e votuesit tënd. Si si usollon ata? Si mund ta bësh ti këtë? Por mos harroj një gjë, se ne jemi gazetarë dhe ndjekim me detaje situata dhe zhvillimet. Kur vjen zgjedhjet u bëm qytetare, haroi gazetarin. Komisioneri. Po edhe ne që jemi gazetarë. Unë në momentin që mbyllet numërimi në procesin e votimit, unë kthem në rolin e gazetarit sepse edhe kemi edhe atë dëshirën për të bërë një analizë dhe për të parë disa fakte që shkojnë për te normale. Edhe për të ndihmuar ata që na shohin për të përkthyer. Dhe ka thënë zoti Celibashi, më bëri shumë përshtypje që tha procesi i numërimi tha dhe i rezultatit drejt diku përfundimtar do zgjasi 40 tetor. Po, saktë. Shpresojmë. 40 tetor, pastaj tha një gjë tjetër, se duhet të lexojmë mes rreshtave. Tha që procesi për numërimin dhe për rezultatin e kandidatëve do zgjasi deri në 4 ditë. Pra, llogariteni vet, ne do kemi rezultate zyrtare ditën e martë, përfundimisht, dhe do kemi rezultate përfundimtare për kandidatët ditën e njëjtë, sepse procesi i kësaj radhe i numërimit ka një specifik tjetër, do bëhet dy herë. Pra, herën e parë do shikohet fleta e votimit për subjektet politike, herën e dytë do shikohet për kandidatët. Pra, është një punë që do bëhet dy herë. Dhe ta mbaroj 2 sekonda dhe jo s'ka problem. Dhe duke qenë që është kjo skemë, automatikisht ne 2 ditë do t'i kemi, do presim rezultatet. Që do thot, automatikisht partitë politike nuk po ngrihen në nivelin e qytetarëve. Është jo, automatikisht. Nuk është vetëm problemi partitës politike, është erë për ta thënë, është erë për ta thënë. E saktë, jo, mos e vetë përmendët që nëse realizohet pjesa e 48-shit, mendoj që është një rezultat në një kohë shkurtër i deklaruar. Më shkurtër në një vend kaq të vogël si Shqipëria? Më i shkurtër se herë të tjera, maksimumi 1.700.000-800.000 fletë votimi. Pa tjetër, po mos harojmë edhe që është një ushtrim i ri, edhe sigurisht ka kompleksitetin e vetë. Po i dyti mund të justifikohet, po i parë. Edhe në Kosovë, në fakt shumë ndodhi që ne në fakt kemi patur tendencën të vlerësojmë dhe unë personalisht vetë kam vlerësuar. Që rezultati shumë shpejt, po, e para, por pjesa e mandateve për kandidatet, dhe ajo zgjati më shumë se 4 ditë, në fakt. Ajo dakord, ajo jam dakord me pjesën e dytë, mund të bijem dakord, edhe pse unë nuk e kuptoj pse një proces duhet bëhet dy herë, po mund të bijem dakord, është një mështrimi demokracisë për herë të parë. Dakord. Por nuk e kuptoj pse duhet zgjasi 48 orë. Edhe unë me ju jam. Fleta. E kupton sepse ka një gjë, numërusit, komisionerët, antarët e ZAZ-ve, janë personat të cilët gjatë ditës sotme mund të kenë votuar dhe kanë qenë në pjesën më të madhe, strategjisht ndjekin partitë politike, kanë qenë të qetësuar dhe nuk e kuptoj pse ata duhet fillojnë punën në orën 8 të vënë në ZAZ. Dhe në orën 4 të marrin pushim. Më falë një diferencë në fakt, sepse nuk e thashtë të plot. Vërtet, Kosova e nëzori rezultatin vetëm për 3-4 orë, po mos harrojmë që numërimi Kosova e bërë në qëndrën e votimit. E pra, është një diferencë madhe. Shumë diferencë madhe. E ka kryuar institucionit e besimit tek ata që numërën Kosova. Ndërko që ku mblidhen ku ti... Si se ke arritur akoma, më thënë, me gjitha të, unë kur kujtoj zgjedhjet kur marrë pjesë në 2009, kam marrë pjesë në një qytet në Fier në atë kohë, dhe zgjedhjet se si kanë pasuar vit pas viti. Atëherë ka qenë një luftë fieri. Mos e isha... nëse mbani mend kutit e votimit edhe nga Fieri në Tiranë. Morën kutit. Zonja Raimonda Bulku që lëre, mos ta kujtoj, është një kohë që s'dua ta kujtoj, por prandaj them që ka arritur një lloj pjekurie, jo vetëm votuesi, por edhe institucioni. Unë nuk e di, domethënë, institucioni që drejtohet nga Celibashi. Që është formuar me konsensus të gjerë politik. Po, minimumi duhet të ketë të paktën. Jam dakord, po problemi. Ti shpreh disponibilitetin e shqiptarëve. Megjithatë jemi herët për ta gjykuar, të mos i shajmë mos i lavdërojmë. Jo, por ti problemi është që ka një gjë që zoti Celibashi ka mundësinë ndërhyrjes në procesin e numërimit pothuajse zero, sepse drejtohet nga partitë politike, janë anëtarë të komisioneve që propozohen nga partitë politike. Një pjesë e partive politike të opozitës ka mos gabojmë me numërin çift, ndërsa ZAZ-ën me numërin çift, pjesa me numërin tek. Ju kujtohet që nga raporti dhe për Kosovën, më fal, duhet ta them një gjë, Kosova ka dhe një specifik të veçantë, që në Kosovë kandidatëve, edhe nëse ka fakte që mund të jetë manipuluar vota, nuk ka të drejtë të ankimohet. Okej. Pra, është një specifik pak. Mund të jetë një mangësi ky mekanizëm. Mund të jetë atyre, në fakt nuk ju ka dalë keq në ushtimin e demokracisë të votimit. Patën data probleme, të konsiderëshme edhe disa përgjime. Ata kanë probleme edhe në Kosovë, që nëse kemi thënë, ndoshta nuk e qenë pjesë e kronikave tona, në Kosovë problemi nuk është e numërimi i aspekti që lidhet me partin, po problemi është në numërimin e kandidatëve, votave të kandidatëve, dhe ka dhe aty, ka pasur episodet të trafikimit të votës.
Arber, nëse e kujton, në raportin OCB Odirit ka qenë një historikisht ka qenë një kërkesë që lidhet me depolitizimin e komisionerëve. Patjetër, nuk u pranua nga opozita. Dhe nuk u pranua nga opozita. Po, ishte opozita. Kështu që vetëm diçka që ka ka një përgjegjësi vonese. Moralisht, kjo përgjegjësi i faturohet më shumë opozitës, që ka qenë kundër mekanizmit të depolitizimit, okay, të mazhorantës. Okej, gjithsesi, do kemi kohë të lëmë faturën. E di çka ka rëndësi, mendoj unë, tani për ne, që të bëhet ky proces në regull dhe të pranohet. Do të thonë, deri tani u pranua procesi i votimit, pranohet procesi i numërimit dhe kjo më bën përshtypje. Ka folur zoti Cilibashi, kreu i QQZ-s, i cili ka bërë palëve thirrje, prisni procesin e numërimit. Një orë pas mbylljes duam qetësi. Ju bëj thirrje subjekteve zgjedhore që procesi në vijim ta përcjellë me qetësi, pasi askush nuk e di se kush i ka fituar këtë zgjedhje. Duhet të presim që të numërohen fletë të votimit për kuptuar se kush është fituesi i zgjedhjeve të datës 25 prill 2021. Çdo deklarim pa nisur procesin e numërimit fletë të votimit nuk do të shërbente qetësisë së nevojshme që duhet të shoqëroj procesin e numërimit votave. Kush e bëri deklarimin? Pra që do thotë është një lloj taktike elektorale. Jo, ai sa po i tha lideri të opozitës. Patjetër, zonja Monika Kryemadhi deklaroi se nuk është e sigurt fitore. Pra që do thotë që është një lloj taktike elektorale. Mos e bëj thotë se i prish punë, më prish mua punë si institucion. Është duke thonë edhe shtetit se është një taktikë e pastër elektorale, por kjo do të krijoj klimën, do të ndryshoj klimën për zhvilluar një proces numërimi të sigurt dhe transparent. Por sido që të jetë, ne besoj gjithë bien dakord duke lexuar edhe exit poll, duke lexuar situatën, besoj bien dakord në një gjë që ka një rritje të dukshme dhe një rezultat do jetë shumë i ngushtë mes partive politike. Do jetë aq i ngushtë sa s'po di asnjëri të thotë. Ja shiko, tani për shembull presidenti ka thënë, "Faleminderit Shqipëria, sapo." E kam mbas? Por ka një gjë. Faleminderit Tirana jon kampion. Rekord pjesëmarrje, triumf i besimit te demokracia. Ha, si e shpjegoni këtë? Se ngjerrim duke dëshifruar. Po, zot të merrem me deklaratën e liderit politik se thash për mua janë tani po hyn në taktika. Ata janë duke bërë taktika elektorale për numërimin dhe për inkuadrimin. Por unë dua të them këtë që duke marr po themi me gjitha teoritë e mundshme të shkencave politike, të sistemeve elektorale, me të gjitha po themi ato studime empirike që janë bërë për aspektin elektoral, gjithmonë kur ka një rritje të votuesve, ka një rritje në përqindje, gjithmonë ajo ka një tendencë që shkon, është një vot pakënaqësie. Dhe po të shikoni, ka bërë një artikull shumë interesant sot kolegët e Birn, të cilët e krahasojnë numrin e pjesëmarrjeve, e pjesëmarrjes në këto zgjedhje krahasojnë me vitin 2013. Dhe nëse mbani mend 2013-a ishte viti që pati rotacion apo jo? Pa. Pati një rënje nga 2013-a në 2017-ën. Dhe mos harroni edhe një element tjetër. Janë 320.000 votues plus krahasuar me vitin 2013 dhe 100 ca mijë plus krahasuar me vitin 2017. Pra që është dukshëm një pjesëmarrje më e madhe dhe që nëse flasim tani me teori gjithmonë, a diskutim me teori. Është një qasje e cila është po themi anti ose një vot revolte ndaj qeverisjes. Unë mendoj që në demokraci kur thuhet ka patur një pjesëmarrje në rritje, dhe kjo ka ardhur si pasojë një pakënaqësie të akumuluar, nuk përjashtohet rasti që pakënaqësia të jetë adresuar edhe ka opozitës, jo detyrimisht ka mazhorancës. Në cilin kuptim? Që ende nuk ka mbritur maturin edhe kredibilitetin e mjaftueshëm një opozitë për të qenë alternativë qeverisë. Dhe në këtë prizëm, ne kemi mbritur edhe në pikën Rudin, që një deklaratë fare normale e presidentit Republikës, na duket shumë. Na duket anormale, sepse sigurisht sjellja e tij deri para 24 orë më parë ka qenë në kufit e absurdit. Kështu që prandaj në këtë bashkëtesë demokratike 47% është pjesëmarrja në votim. Që është 47%. Që është më e lartë, shumë pak më e lartë se sa ato të kaluara, por ka një gjë. Jo, po mos harroni 320.000 votues plus krahasuar me 2013. Shumë mirë, po edhe mos harroni dhe rritjen e popullsisë. Po pikërisht. Edhe votuesit e prerë. Dhe kur është më e madhe në krahasuar me 2013-ën, po ta marrësh në shifra konkrete, është akoma edhe më e madhe. Dhe e di pse dhe ka ardhur kjo arbër, sepse mobilizimi i formulës zgjedhore ka ndikuar te kandidatët që të akumulojnë çdo lloj vote. Unë nuk e besoj këtë, e di pse kam pas një analizë e botova te një e përditshme ditën e dieshme dhe thash që kandidatët, sidomos kandidatët senatorët e partive politike. Dhe këtu nuk përjashtoj as senatorët, po themi të Partisë Demokratike, as senatorët e Partisë Socialiste. Janë individë të cilët në këto 4 vite kanë dhënë 0 për publikun. Nuk dua të hyj në emra, por nëse flasim për... Ju falenderoj shumë. Kam një falenderim të jashtëzakonshëm për gjithë stafet tona, për gjithë punëtarët tanë të mjaftueshëm. Falenderoj shumë.
Falenderit shumë, falenderit shumë. Dom lejoni. Shok, falenderit shumë, dom lejoni vetëm një minutë sa të bëj një njoftim dhe pastaj mund të vazhdoni me entuziazmin. Falenderit shumë. Falenderit shumë, do m'jepni vetëm një minutë, se nuk ju dëgjoj gjitha. Shok, falenderit shumë, ka qenë një ditë e gjatë, ka qenë një ditë e bukur, ka qenë një ditë frydhënëse, edhe me zi presë që ne ta çojmë deri në fund këtë ditë, duke filluar procesin e numërimit. Lajmi i parë i mirë që morëm është që të gjitha sondazhet, të gjitha ato që quhen exit poll-e, që janë një praktikë e re në Shqipëri, na kanë nxjerr fitues në Republikë me 71 deri në 72 mandate. Faleminderit. Lajmi. Faleminderit shumë. Lajmi i dytë më i mirë është që projeksionet tona, si në Tiranë ashtu dhe në gjithë Shqipërinë, janë më shumë se sa 72 mandate. Por si faleminderit. Por si projeksionet exit poll-eve, 71 deri në 72, si tonat që janë më shumë se aq, do duhet që të presin me shumë durim procesin e numërimit. Ndaj, dua të falenderoj fillimisht të gjithë ata që shërbyen sot si komisioner, të gjithë ata që shërbyen si vëzhgues dhe si monitorues, të gjithë ata që shërbyen si patronazhistë, që bëni punë fantastike, por në finale do duhet të presim procesin e numërimit. Në këtë moment, pjesa më e madhe e kutive të votimit janë nisur për qendrat e numërimit dhe lipset, ju falenderit për entuziazmin, po do më lëni ta mbaroj. Dhe lipset që të tregojmë durim teksa fitoria që është në kutitë e votimit, në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, të numërohen votat tona të fitores, të numërohen dhe votat e kundërshtarëve tanë, të numërohen dhe votat e atyre partive që ndoshta nuk kanë komisioner dhe numërues, sepse unë besoj që vota është një kontratë e shenjtë. E përsa kohë që ajo kontratë e shenjtë, pavarësisht kujt i është dhënë, është futur në kutitë votimit, do duhet lexohet me respektin më të madh për hir të atyre shqiptarëve që dolën masivisht në votime për t'i dhënë vendit tonë verdiktin. Fakti që të gjitha sondazhet nxjerrin Partinë Socialiste, forcën fituese, me 71 deri në 72 mandate, dhe tani futemi në procesin e numërimit, do t'ju kërkoj të gjithëve me shumë dashamirësi që ta respektojmë këtë proces deri në fund, dhe nesër, kur të kemi të qartë mandatet eksakte të fitore son, të kemi mundësi të falenderojmë të gjithë ata që punuan, kemi mundësi të shtrim dorën dhe kundërshtarëve tanë për të filluar një rrugëtim të ri për Shqipërinë tonë. Shumë faleminderit. Rikthehemi përsëri në studio, ishte zoti Velia Iksarave, filluan për këtë të shpallën fitoren, edhe pse ata i thonë gjithashtu që fitoria është në kutinë e votimeve. E nisi sonja kryemadhi në fakt, duke thënë opozita ka marrë 90 mandate. Pa u mbyllur kutitë e votimit. Pa u mbyllur fare, pastaj vazhdoi, po, ishte tamam pa u mbyllur. Pastaj priti zoti Basha, po mëse duke si durua sa ti, shpalli dhe ai fitoren. Zoti Rama nuk e bëri këtë, por ama doli zoti Veliaj, që është, po, fytyra e Listës Tirana, është fituesi dhe humbësi i Listës Tirana. Sido që ajo të ndodhi, dhe ai doli dhe shpalli praktikisht fitoren atyre, duke pranuar që fitoria është në Por një fitore shumë e ngushtë, Rudina. Kam përshtypjen që kjo është shumë e ngushtë, ato do e shohim, nuk e dim as vetë çfarë, po unë uroj që Celi Bashi nuk e dëgjojnë partitë. Uroj që dali zonja Kim tani dhe thotë pushoni sa numërohen. Sa ato do e dëgjojnë. Është e sigurt siç e dëgjoi presidenti. Po si do duk? Si do duk tani që po dalin me radhë? Shiko, unë e kam thënë dhe në një analist tjetër, zotin Velie, përpiqem gjithmonë që t'i lexoj politikanët tanë me streshave. Mbaj mend që për zgjedhjet, para zgjedhjeve, zoti Velie, edhe një intervistë ka qenë te emisioni im, doli dhe tha tekstualisht që ne në Tiranë synojmë 19 mandate. Por Partia Socialiste në zgjedhjet e fundit parlamentare, në Tiranë mori 18. Dhe duke njohur zotin Velie... Jo, 18.
ka marrë zgjedhjet e fundit, Partia Socialiste. Dhe duke njohur zotin Veliajs, që është një individ shumë optimist, shumë pozitiv, pra një individ i cili në përgjithësi injekton pozitivitet, mund duk shumë i kujdesshëm që ti të kesh të kërkosh vetëm një mandat plus krahasuar me zgjedhjet e kaluara. Pra do thotë që diçka nuk i ka dalë mirë. Shikoj, ai s'po e kërkon tani, se tani s'ka ku t'ia kërkoj. Jo, e kam e bëj krahasimin më para. Dhe tani del zoti Veliaj prapë edhe është prapë shumë i kujdesshëm. Pra nuk është në natyrën e zotit Veliaj ky kujdesi me optimizmin. Zoti Veliaj është gjithmonë është optimizmin e ka pasur, e ka pjesë të ADN-s të tij dhe ka shumë të rëndësishme në politikë dhe vetë zoti Rama ka thënë disa herë që është një optimist i pashërueshëm për zotin Veliaj. Dhe kur dëgjoj një nga figurat kryesore të Partisë Socialiste që thotë jemi fitues nga 71 deri në 72, maksimumi 70 shkon 72, unë besoj që sondazhet e brendshme nuk i kanë dalë aq mirë Partisë Socialiste sa më përpara. Qofse ndalemi dhe i hym një analista asaj që ka deklaruar më parë objektivat, ka qenë 74 ishte minimumi që kërkonte Partia Socialiste. Dhe në Tiranë thoshin që jemi te 20, a shkojmë te 21 ishte i sigurt. Jo, se kanë thënë ndonjëherë. Ka thënë. Kanë thënë me kam pas përshtypjen që gjithmonë thoshin po. Kandidat, zoti Velia ka një gjithmonë i kujdesshëm, po kandidatët e tjerë dhe zoti Rama ka qenë thënë 74. Zonja Mimi Kodheli në studion e emisionit tim ka thënë ne 74 është minimumi që marrim gjithë Shqipërinë. Dhe gjithmonë hambari kryesor është Tirana se ka 36 mandat. Po, Tirana shumë rëndësishme, jo vetëm si hambar, edhe si simbol. Edhe si simbol. Si Tirana është edhe të gjitha. Se ka mend, do të thonë Tirana është fytyra. Nëse ti 36 mandate, ja? Si nëse ti në Tiranë është barometri, është fytyra, është simboli. Tirana është vota e reale. Dhe gjithë ky kujdes, tregon që sido që të jetë rezultati në fund të procesit të numërimit, do të jetë një rezultat jashtëzakonisht shumë i ngushtë. Shumë i ngushtë. Po dhe në qofë se do t'jeti ngusht, besoj do t'jeti mjaftushëm për qeverisur. Për qeverisur, sepse se cila palë pa ndihmën. Por kemi dhe një deklaratë të zotit Rama, i cili tha me një majorancë të ngushtë, unë jam për një majorancë. E folëm me zotin Andoni, dhe zotin Andoni e shpjegoi kështu, është një deklaratë emocionale, tha që nuk ka pse ti përmbahet, për shkak se një njeri që fiton 71 në mandatin e tretë është një fituar. E diskutuam gjithsesi, ne nuk e dim a do i mbahet apo jo zoti Rama kësaj. Vendosen objektiva politik dhe për të maksimizuar mobilizimin e simpatizantëve sigurisht që ka një tendencë më avantazhuese. Po sigurisht jam dakord që Erioni ka një entuziazëm më të spikatur se sa kryeministri dhe kjo vjen edhe si pasojë të themi një tipologjie të ndryshme që ata kanë në raport me diskursin publik dhe mesazhet që përcjellin. Gjithatë ne jemi duke amensuar tani se ne nuk e dimë. Duke përkthyer çfarë ata thonë. Përpiqemi që të lexojmë mes rreshtave, por unë doja t'i kthem pak të argumente që kisha pak më parë me Nertilin, që për senatorët ose njerëzit dolën më shumë se ishin listat apo se ishin partitë ose programet. Për mendimin tim, unë kam thënë që nuk qëndron pjesa që dolën për listat. Për kandidatët, pse? Senatorët e partive politike, sidomos ti themi si që janë gjërat, ish ministrat, si nga Partia Socialiste, si nga Partia Demokratike, nuk janë një pjesë e madhe të listat e sigurta. Pra janë në limit. Zoti Majko, Zoti Gjafaj, Zoti Noka, Zoti Bumqi nga Partia Demokratike, Zoti Agjinas nga Lëvizja Socialiste për Integrim, pra janë njërë zonës të listave të sigurta. Dhe kjo ka bërë që ata, duke parë që ata kanë qënë, tre vite kanë qënë pothuaj se në hije, besoj që imbani mënd me gishat e njërës dorë, daljet publike, takimet elektorale që mund këtë bërë Zoti Majko apo Zoti Gjafaj. Tani, Zoti Gjafaj ka qënë shumë aktiv. Jo, prit, para se të dilte emri, para se dilte lista. Jo, fare. Ti lutesh e për intervistë, nuk bënda... Ishte pa mu, nuk të këthenin mesajin. Shumë aktiv këtë fushatë. Këta kanë qënë shumë të tërhequr, që do thotë në tre vite kanë qënë pothuaj se inexistent, sepse kishin atë emrin pozitiv. Tani, a i si ishte inexistent, a i ishte minister që u largua, pa të shusë. Për mua ishin inexistent, sepse nuk bën një nisëm parlament. Unë them që nuk kanë ndikuar të dalja e më shumë njerëzve në votime. Nuk janë këta arsyja. Për mua arsyja vërtet është sepse realisht për herë të parë, pavarësisht se nuk u bën publike, por kemi patur, po themi, programe, pika të programe politike. Për shembull, Partia Socialiste tha 5.000 euro për çdo migrant që do kthehet. Pra ka një element programi. Tha pjesën tjetër do rishikojmë pjesën e taksës progresive. Pra do ulet taksa progresive. Do vazhdojmë projektet e mëdha.
Pra i dha një arsye për te individve, kandidat, mbështesëve të saj që dalin votime. Partia Demokratike ka një gjithashtu një program shumë ambicioz. Zerim të tarifave studentore, për ato familje që janë 9.620.000 lek të vjetra në muaj, zerim të tarifave studentore. Dhe mos harojmë që studentët, dhe brezi ri, po të shikosh edhe rezultatet që kanë zirë KQZ-ja, ishte një nga... Ka një pjesëmarrje shumë të lartë në këto votime. Jo, diku e bëra re që të rinjtë kishin shkuar e shikoja në Instagram. Po, se Instagrami është domethënës për... Sepse kjo, po themi opozita, ka një, po themi të pjesa e arsimit, ka një pjesë shumë interesante që është kjo e zërimit të tarifave për 90% të studentëve. Dhe mos harojmë që dy vite më parë ishin ta studentë, që për shkak të tarifave dhe të kushteve që ishin në universitetet dhe në konviktet e tyre, mbushën sheshet. Pastaj kalojmë edhe te pjesa tek mbështesit e partisë së Lëvizjes Socialiste për integrim, disa pika shumë ambicioze siç është ai rimbursimi i faturave, pra 5% të faturave të blerjes. Pra unë besoj që kësaj radhe një nga arsyet që njerëzit kanë dalë nuk janë individët e partive, dhe po ta shikosh edhe nuk kanë ndikuar individët. Për mendimin po, ja vetëm e bëjmë në dialog një çikse morë të gjithë kohën. E thash, ka problem, nuk po të dëgjoja me interes. Dhe po ti shikosh dhe në daljet mediatike që kanë patur kandidatët e partive politike, sidomos strategjia e komunikimit ka qenë gjithmonë e fokusuar më shumë mesazhe jepej te liderët, nuk ka qenë te kandidatët. Dhe zoti Rama, disa dalje të rëndësishme mediatike i ka patur me kandidatët e rinj që nuk kanë patur fare publiku njëjtë shumë pak. Bora Muzhaqi, Dona Bilali po, në Shkodër e përzgjodhi edhe si portreti i një të re pra, që u fut në pra, politikë. Dhe zoti Rama e kuptoi shumë mirë, edhe zoti Basha gjithashtu, gjithë peshën kryesore mbajtën ata vet edhe të rinjt. Nuk jau lanë të senatorëve ose të vjetërve. Me arsyetimin mendoj unë se ata nuk kanë më çfarë të japin politikës dhe ky ishte një ushtrim shumë i mirë demokracisë dhe i sistemit, që nuk është i gjithë negativ, pati një hapje të pjeshme që secili të tregoj sa vlera kanë elektorat. M'fal. Po, lutem. Unë do isha pjesërisht mjeku i liruar ndërmjet këtyre dy argumentave, pa diskutim që manifesti politik ka ndikimin e vet të elektoratit, sigurisht sepse oferta programore duhet të prevaloj sesa individi. Dhe duhet të jetë e rëndësishme. Por, unë mendoj që sigurisht që formula e re zgjedhore dhe fakti që Partia Socialiste ka vendosur edhe si qasje morale në raport me gjithë përfitimin që senatorët kanë marrë nga mbështetja socialiste ndër vite për t'i vendosur ata në front line, nëse do ta quaja me një gjutë, në një fjalë të huaja, është një mekanizëm shumë dobiprurës për mobilizimin e simpatizantëve. Po jo vetëm kaq, mendoj që dhe lista e dytë, ajo që ne rëndojmë e quajmë lista e pasigurt, mendoj që secili kandidat përfaqësues është i interesuar të maksimizojë besimin për kandidaturën e tij. Jo, patjetër, patjetër. Sepse në fund të ditës, edhe nëse nuk përzihet deputet, mund të ndodh që të ketë marrë më shumë vota sesa një kandidat që është në listën e sipërme, por me më pak vota. Patjetër. Dhe kjo kredibilitetin politik dhe faktorizimin në komunitet ja shton. Por çfarë ka ndodhur nga ana tjetër? Simpatizantët janë mobilizuar edhe për një kandidat që nuk është i sigurt, ndërkohë që në të kaluarën kandidaturat që kanë qenë në pjesën e poshtme të listës kanë qenë realisht mbushëse. Për çudin ton ndodhi që ata u bën edhe deputet sigurisht si pasojë braktisjes së parlamentit, por nga pikpamja e maksimizimit të votës ka qenë relative. Ç'ndodhi në Partinë Demokratike? Përkundrazi, domethënë senatorët janë vendosur në pozita të sigurta jo, dhe më thonë në Tiranë është Sali Berisha në pozitë sigurt. Zoti Noga, po Sali Berisha nuk është senatori i Partisë Demokratike. Po çfarë është? Po është ka tjetër kategori. Veteran ndoshta, s'është senator, po veteran. Tjetër kategori. Un po quaj ish ministra, po marr ish ministra me ish ministra. Kryeministri, çfarë kategori është që vendosi vetë të tetin në Vlorë dhe në Durrës? Kryeministri, po, po është një zgjidhje personale, po, pra, personale. Dakor, nuk po them që Partia Demokratike duhet të bëjë një gjë. Ne ndajmi në arsyetimin e që ne ndajmi në një pikë në arsyetim. Këta kandidat ish ministra, ish senator, janë individ për mendimin tim që gjatë ti 4 vjeçare nuk kanë dhënë asnjë gjë. Dhe ti nëse si jep një gjë për 3 vjet, nuk i jep publikut asnjë gjë. Po mirë. As nisë ligjore, nuk mund ta fitosh zemrën. Të lutem. Me 2 javë. Të lutem. Ktu e kam diferencë. Çfarë i ka dhënë Fatmir Mediu nga një parti tjetër, Partisë Demokratike, që është në listë të sigurt? Çfarë i ka dhënë? Parimi ishte i njëjtë për të gjithë. Unë e kam për dhe për ata. Se s'dua të hynë emrat përveçëm, po jo, morali këtu stonon. Po se kam dhe moral, unë e kam dhe parimi që unë them... Jo dhe... të gjete ta ma me emrin që unë gre nervat njerëzve. Po pikërish, pra, dhe po, unë, ditë, unë e kam të njëjtë parimin dhe për të djathot dhe për të majtët. Pra, jam dakord, absolutisht parimi ishte i njëjtë. Dhe
janë senatorë të cilët, gjatë, duke qenë që nuk kanë dhënë gjë gjatë 3 viteve e gjysë, ose gjithë që kanë qenë në parlament dhe jashtë parlamentit, nuk mund të japin gjë me një muaj. Pra, nuk mund të nxjerrin më. Kjo është diskutim pastaj. Unë këtë them që këta individ që kanë vitën politik, që kanë krijuar një emër, emri ka punuar për këta gjithë vite, por problemi është që këta s'kan punuar më për emrin. Dhe unë i shikoj si deputet i kam ndjekë dhe në parlament. Po pse s'mund ta thoni për Fatmir Xhafër, për Pandeli Majko, nuk mund ta thoni. Aktualisht është ministër. Fatmir Xhafa ka udhëhequr reformën drejtësi. E kthejmë ndryshe. Janë senator me kontribute. E kthejmë ndryshe diskutimin. Më thoni ju dy kauza të mëdha që kanë patur këta individ gjatë këtij mandati qeverisës. Më thoni për zotin Majko, ju lutem. Jo, për zotin Majko, kauza e përthithjes të kujt? Së mbështetjes së diasporës ka qenë një kauzë që i ka munduar shoqërisë. Nuk ishte në vend sigur. Zoti Majko mund të mos jetë. Po dështimi me votën e emigrantëve që ka pasur një prioritet? Mendoj që është dështim i klasës politike sesa i një individi, mendoj unë. Po jera kauza, pra nuk kanë një kauzë, pra këta janë individ që kanë qenë në qeverisë dhe kanë vënë me një bilanc. Edhe nuk partia demokratike, po i kam të njëjtë. Nuk doja të hapim një debat për të gjykuar performancën e se si individi. Po pra, fenomeni mendoj që ka maksimizuar mbështetjen. Por nuk kanë padur një bilanc që të thithin elektorat. Ju e dëgjuat dhe zonjën që është renditur në 10-ta në Durrës. Potencialisht nuk do të jetë deputete, po ajo ka dhënë kontributin e saj për të sjellë sa më shumë vota në sportin e forcës së vet politike. Po ka një gjë, janë zonjën Reçim në njëo, ka shumë respekt, është një familje shumë e njohur dursake. Dhe është për herë të parë që kandidon, është pedagoge, pra nuk është e konsumuar. Nëse këta janë individ të konsumuar dhe janë individ që nuk i kanë dhënë gjë Partisë Socialiste. Se vlerëson votuesi. Në 3 vite e gjysmë dhe nuk mundet me një muaj ata të marrin elektorat, se ti 3 vjet ke qenë inekzistent. E them me të drejtë, s'të ktheni një mesazh. Dhe kjo është një perceptim që kemi pasur ne si gazetarë, kemi pasur dhe publiku. Nëse pastaj Befas ndryshon. Megjithatë ne nuk e dim. Në çfarë ju keni dieni në mesazhet që merrni? Mund të rrezohet edhe teza ime, mund ata mund të kalojnë. Sepse kjo do merret vesh kur të marrin vesh Sash Tirana. Por për shembull tani për exit poll-et që po flasin se kjo është e keqja që në Shqipëri këto institucionet e besimit mungojnë. Delin exit poll thua, ama se ai është i opozitës. Ama se kjo është i PS-s dhe ti nuk arrin dot dhe fillon e kërkon ato të mesmen, po është si puna e mjekut me ilaçet, nuk mund të marrësh dy mjek për një recetë. Njërën do besosh, se ngatrohesh pastaj. Duhen marrë me shumë relativizëm. Më kujtohet fushata e presidentin Trump e para kur u zgjodh president. Exit poll-et favorizonin Hillary Clinton. Sepse akoma nuk ishte mbritur shoqëria në pikën dhe me distancë të theksuar. S'kishte arritur akoma shoqëria amerikane që imagjinoni sa e zhvilluar është në pikën që të shprehte lirisht bindjen për zgjedhjen që kishin bërë. Dhe çfarë ndodhi? Presidenti Trump u zgjodh. Ndërkohë që exit poll-et ishin me një diferencë shumë të konsiderueshme nga informacioni që përçuan. Dhe mund të ndodhë njësoj edhe këtu akoma, sepse shoqëria sigurisht edhe e drejta e secilit për të mbajtur të fshet verdiktin e vet është legjitime. Jo të gjithë kanë tendencën për ta shprehur dhe beshtetin që kanë. Për ta përforcuar pak edhe mendimin e kolegut, edhe atë që the ti me shumë të drejtë, unë shikoj pa gjithë ato exit poll-e dhe nuk shikoj një pikë të përbashkët. Jo, ja, secili me vetë. Disa exit poll-e nxjerrin më shumë se 140 mandate për shkak. Që kjo është dhe duhet kishte një pikë të përbashkët dhe që. Që nuk di dhe kujt i referohesh, domethënë. Po ja, për shkak të po lexoja tani. Po lexoja exit poll-in për Elbasanin, i cili është një pikë e nxehtë. Ne flasim për Tiranën, se Tirana është vota e Tiranës është vota në Shqipëri, simbolikisht, sado që të ndryshojnë gjërat. Gjithsesi, duhet të ndaloj të Elbasanit, sepse i pati një ngjarje tragjike, turpëruse, dëshpëruse. Nga s'ke që thua më, për shkak edhe të palve, të përzira në atë histori, kush më shumë e kush më pak, po drejtësia do flasi do bëjtë vetën kur kjo të mbaroj. Ndërko, shiko, qëfar shikoj unë për Elbasanin, si pas një exit poll që po shikoj të Albanian Post, gjithsesi, dhe më thënë të Gani Bobit, një që ne e kemi parë këtë institut dhe erë tjetër, a i thotë që Elbasani është 8, partia socialiste. Mendon? Mendoj që është një rikonfirmimi rezultatit të 2017-es, po sigurisht edhe një arre e fundit ka mendoj glorifikuar një tendencë të qytetarve për qënë protektiv ndaj situatave që nuk rezikojnë më kahun politik. Pa. Rezikojnë sigurin edhe bashkjetesën normale në një komunitet. 8-6 e kanë tjerë kjo loj sondajit. Duket i mundshëm, 8-6 lësia fare.
është pak herët dhe Elbasani ka një specifik pak ndryshe. Se llogari dot. Është një specifik pak ndryshe sepse i teti është zoti Balla në listë, mos gabohem, nga Partia Socialiste. Dhe pavarësisht ngjarjes së fundit që ishte jashtëzakonisht shumë e rëndë, ka një qasje në Elbasan që njerëzit janë pak kënaqur në një pjesë të madhe edhe me rolin që kanë institucionet. Sepse mos harojmë, përplasjet në Elbasan nuk kanë filluar së fundmi. Janë përplasje që ka vite që ndodhin në atë qytet, në atë qark. Më thënë, nuk të duket i mundur ky rezultat 8-6 të shihet. Si ka qenë Elbasani 2000? Në kujtesën time 8-7. 7 Partia Socialiste, 2 PDU-ja, 2 LSI-ja. Okej, po. Tani nga 2 asnjë, ndërsa Vlora që e ka. Është zonja, më fal, është zonja kryemadhi e para listës në Elbasan. Elbasan. Do ishte një goditje shumë e rëndë nëse ata nuk e nxjerrin dot një mandat. Është goditje shumë e rëndë sepse ikën kryetarja. Po ka edhe një gjë, më fal ta them këtë, Rudina, për Elbasanin. Është folur shumë, edhe në studio kemi qenë një ditë me Dritanin. Edhe një kandidat i Bindjes Demokratike tha që ka një pakt në Elbasan mes LSI-s dhe Partisë Socialiste, që LSI-a lë mandatin në Elbasan dhe merr një mandat plus në Fier dhe i heq mandatin nga Mosruçit. Spekulim. As që tani çast ndodh, po çiksi thuaj edhe një herë. Vetëm nëse Monika Kryemadhi humbet mandatin në Elbasan, do të thotë që do të marrin 89 mandate në total. Në Fier ka fituar. Në Fier del që ka fituar dhe sipas qëndron 90-s domethënë. Në Fier ka fituar LSI-a ka fituar që zonja Kryemadhi. Dhe sipas asaj që tha kandidati i Bindjes Demokratike, zoti Murata, tu e lë dhe atje lë këtu me qëllim dhe me qëllim që të digjet se është dhe simbolika brenda digjet. Me kë po e bën zonja Kryemadhi këtë me braçën? Po e bën këtë. Me ballën i bie. Se më ta ulën dhe besoj, po më braçën se besoj. Konspirative, po. Ishte pak konspirative, po nëse rezulton e vërtet, jo detyrimisht ka këtë kuptim, edhe po rezultoi vërtet. Thjesht për edhe për çik për batutë. Okay. Jo, sigurisht na duan çik batuta. Ne batuta apo bëjmë ata po shpallin fitoren. dhe kjo është, prandaj edhe un thash në mënyrë pak më të qeshur, po edhe kam edhe vërtet. Në fakt që të flasit dikush sepse ndryshe palët në fillim i thon të vetëve fituan, pastaj i thot dinë në rrugë. Kështu që kjo është e kujdesshme e rëndësishme që sido që të jetë, njerëzit të mos dalin dhe të festojnë sot. Dhe sepse do festojnë dy apalet, do festojnë gjithë sot. Pa diskutim. Dhe pastaj aty ndodh përplasja e fitoreve, që është e padrejt, sepse askush se di, më mirë se Selibashi se ka thënë askush se di kush ka fituar, se fitoria është në kuti. Por ja që palët nuk e dëgjojnë Selibashin, andaj duhet flas dikush që i dëgjojnë. Dhe uroj shumë që ta bëjnë këtë ambasadorja amerikane që ka rezultuar personi që dëgjohet më shumë në Shqipëri. Ndërkohë Flora, si pas po këti sondajji, për i referohem duke mos thënë që kjo është me i sakti, po për i referohem sepse për japin disa televizione. Flora, 8 mandate, Partia Socialiste, Partia Demokratike, 4 mandate, LSI, asë një mandat. Po kjo, të duket e mundur, jo duket e mundur? Mandati 8 është një ruajtje e status quo-s 2017-s, edhe duke i shtuar edhe faktin që i teti i renditur është kryeministri i vendit, mendoj që ka mobilizuar një numër të lartë simpatizantësh të forcës politike që drejton. Ndërkohë nuk mund të gjykoj, nuk di si janë ekuilibrat e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim në Vlorë, sidomos edhe mbas diskursit të ditëve të fundit. Të metës. Unë besoj tek ndoshta instikti edhe mençuria e vlonjatëve për të bërë diferencë këtë herë. Edhe sepse në Vlorë të gjithë jemi dëshmitar, ka një transformim të dukshëm në qytet që e ka ngritur cilësinë e jetës edhe të shërbimit, edhe jo vetëm kaq, po edhe numri i bizneseve që kanë marrë jetë edhe janë vënë aktivizim është më i lartë. Kështu që pse jo të mos ketë një konfirmim të Partisë Socialiste, duke qënë se rezultatet në qytet për transformimin kanë qënë pozitive. Po, ndërkohë për LSI, duke të mundur që LSI-a të mos para si mandat në Vlorë? Mua më duket realiste, dipse, sepse... Vlora duket realiste, 8-6? Duket realiste, sepse problemet e fundi që ka patur brënda Lëvizjes Socialiste për Integrim, pa tjetër që mund të kenë dhënë impact të votusit e elektoraltit. Mos harojmë që dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare, LSI-a, edhe pse kishte një personalitet si zoti
ishte dekani juridikut, s'po më vjen. Shezjari Rokaj. Shezjari Rokaj ka padur të dytin, ka qenë ish ministri i transporteve Sokol Oldashi dhe mezi arriti në 11700 vota total. Sokol Dervisha që ishte ministri i transportit. Dhe mezi arriti në një nivel në 11700 vota. Pse duhet të kthehem pak te analiza që ne bëm për Tiranën që qasja është më shumë një qasje e djathtë. Sepse në Vlorë po të shikojmë numrin, përqindjen e votuesve, është një përqindje që ka një rënje, një tendencë rënje të vogël, një tendencë të lehtë. Vlora ka votuar gjithmonë pak. Po, por dhe fakti që voton ka një tendencë rënje, është gjithmonë shkon në favor të majorancës, apo jo, po flasim me teoritë edhe të votimit të tjera. Dhe kjo tregon që ruhet ajo status quo-ja. Dhe mos harrojmë edhe një element tjetër, që një element që mund të dëmtonte disi, po themi, majorancën dhe që mund të jepte ndoshta një mandat plus opozitës janë emigrantët. Emigrantët e cilët në pjesën më të madhe në jug, ne dim shumë mirë nga Llogaraja deri në Konispol, janë emigrantë që vijnë nga Greqia. Është drejt. Dhe në statistikat e zgjedhjeve të mbarshme kanë qenë diku të rreth 3000 deri në 5000 emigrantë të cilët ktheheshin dhe votonin dhe partitë politike me atë rast i ofronin edhe autobus falas dhe ata me atë rast takonin familjarët e tyre. Por u vendos ky rregull që edhe unë me thënë drejtën më zhdukur i dyshim që çdo person që vinte nga Greqia duhet futej në një karantinë 2 javëshe. Dhe kjo ndoshta mund ta ketë penalizuar pak më shumë të djathtën, them unë, sepse janë diku te 3000 vota deri në 5000 vota pothuajse të sigurta, sepse ishin faktori lokal atje i minoritetit është shumë i pakënaqur me qeverisjen. E njëjta gjë do reflektohet kanë përshtypjen edhe në qarkun e Gjirokastrës, sepse gjithashtu është një qark që ka një numër të vogël mandatësh dhe ka një numër të madh emigrantësh në Greqi. Dhe më duket e qëndrueshme Partia Socialiste në Vlorë. Mos harrojmë dhe një gjë që Partia Demokratike gjithashtu ka patur disa probleme të brendshme në qarkun e Vlorës. Pak mësi në kandidaturë. Ka patur disa probleme, jo, edhe kërcënime për t'u larguar zoti Leskaj, mbani mend atë përplasjen që ka qenë 3 javë para votimeve, pra situata brenda të djathtës, po themi, dhe kampit opozitar nuk ishte i qetë. Qeshia mbitore padyshim ishte ky konflikt i fundit me zotin Luan Rama, me zotin Meta, që patjetër e ka ndikuar te elektorati dhe unë besoj që është shumë e vështirë, megjithatë është ende herët, i duhen diku të rreth 8500 vota një kandidati që dali deputet në Vlorë. Jo, nuk është misioni i pamundur. Po, por afër të pamundurës. Por është afër të pamundurës. Mirë, pse vërtet se dua t'i kthem, edhe pse ne nuk e dim nëse është kështu. Po pak a shumë le të mendojmë që është kështu. Pse zoti Meta duhet të shkatronte deputetin Monika Kryemadhi? Enigm. Jo, është vërtet, domthon, sikur e bëri me dorë, ai e prishi Vlorën. Zoti Meta ka hedhur një kritik që nuk duhet të takoj zoti Rama njerëz me kapuç. Tani nuk e di për kë e kishte, aludohet që mund të ketë patur një lloj afrimi me zotin Gjiknuri. Zoti Gjiknuri me zotin Rama. Po në fakt me zotin Rama 2. Luan Rama, Arber, që Luan Rama. Në fakt kapuç. Po mirë, më le të takojmë. Kort, nuk e di, a i tha që një nga, po themi pak nejësit që ishe ndaj Zotit Trump, që mund këtë akuar Zotin Gjiknuri. Zotit Gjiknuri, që Zotit Gjiknuri ka qënë me një blusë sportive me kapuqë edhe... Paska imituar... Kjo se përjashton Zotit Meta nga dhe që kapuqët. Paska imituar Zotit Gjiknuri në lalës, do me. Jo, jo. Paska imituar Zotit Gjiknuri. Jo, jo, ata mund këtë pasur vërtet... Veshja sportive është universale. Është drejtë universale, po. Nuk është çuditshëm, nëse është takuar Gjiknuri me Luan Rama, nuk është çudi që fotografia e tyre të ketë shkuar Metës, se cili është njëri shumë informuar, nuk ka asnjë dyshim. Por nga ana tjetër, dhe kjo mund të jetë keq interpretuar, se mund të jetë një kafe, mund të jetë një takim miqësor. Se në politikë njerëzit nuk janë nervozë. Luan Rama është një nga personazhet më miqësor të politikës, po, madje shumë kush e haron që është ilësist. Pse ka një kujtesë të Partisë Socialiste, një njerëz që ka qenë gjithmonë ish ministër neutral, ndoshta kjo patone të egra. Mund të jetë kompromentuar, mund të jetë marrë si gjë që nuk do ndikoj pozitivisht. E po i bëri shumë i prishë shumë punë. Do shikojmë për integrim, por edhe Vlorës vet në fakt, që unë nuk e kam kuptuar asnjëherë çka kërkonte në Vlorë me atë ngulm, kur në Vlorë nuk ishte gjë për Metën. Do të duhet pranuar. Thjesht një lupë. E gjitha mund të qe mes dy partive. Kundrejt kryeministrit, një tentativë për të ndëmtuar kryeministrin, ashtu e ka arsyetuar mendoj. Por dhe të jemi realist, kjo që thua ti, Rudina, qëndron shumë, sepse Lësia nuk kërse ka patur në një hambar votash në Vlorë. Jo, realisht, edhe... e ka arxuar kohën kotë praktikë në Vlorë. Nuk është jetë... një qytet që do t'i jep të diçka. Ose për mos folë pas... që Luan Rama është pa lidhje në Vlorë,
i heqin gjitha. Ose po gjithsesi pasur ndoshta indicie vërtet nga zoti Damian Gjiknuri ose nga njerëz në partinë në Lëvizjen Socialiste për Integrim se ndoshta zoti Gjiknuri do prodhonte në internet me magnitud si Dibra edhe. Janë të gjitha të mundshme. Gjithsesi, për ta zbutur pak se bëm seri. Jo, po më çfarë do bëjmë ne s'do jemi ne tani nuk do shpallë fiturën, ata shpallin ata. Zoti Rama i tha disa herë zoti Gjiknuri që na tërmet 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 tërmet. Që jo ka dalë një exit po sapo ka dalë exit polli në Top Channel i Tiranës. Tani nuk e di a e bën Top Channel këtë apo ja ta lexoj mirë se mos ngatrohemi gjithsesi ka dalë në top. Për Tiranën. Dhe thotë që Partia Socialiste e Partia Demokratike kanë nga 17 mandata se cili. Lëvizja Socialiste për Integrim, 2 mandata. 17 për 17. Si u duket? Është sukses për opozit? 17 për 17. Lajmi është që... Por si proseksion, një sekund, kushe e... Qëse është këshu është sukses për opozit? Tirana, si pas këti exit poll, dhe me thënë, prita sëqarojmë që exit poll është, gjithësi është transmetuar në Top Channel, për e zoj tani, thot që Partia Socialiste ka fituar 44.6% të votave, ndërsa PD 46.4% të votave në Tiranë. Si ishte edhe një herë, më thoj? Partia Socialiste 44.6, Partia Demokratike 46.4. I bje fiton PD-ja një mandat më shumë, i bje. Me se ka 2% më shumë, mos gabojmë. 46.4. I bje 2% më shumë që reflektojnë një mandat. Varet, nuk e dim. Nuk e di. Atëre këta thonë që... 2% është... 17 me 17. Shikoj, jemi jende pa u hapur kutitë. Atëherë, Partisë Demokratike, thot, i duen dhe 4.000 vota për të marrë mandatin e 18. Dhe nëse kjo ndodh, është përmbysja më e madhe që ka pasur kryeqytetit. Po, gjithsesi këtë... Jemi qikërë, jemi qikërë, sepse tani të hysh edhe exit polli, nuk mund të hyjë në detaje sa mi vota mund t'i... Po pra, se tani, Erjovë Lirë doli tha kryeqytetin e fitojmë ne. Tani dalin exit polli dhe thonë barabar, do dali pas pak, e sigur që do dali... Partia Demokratike do thotë ne kemi fituar kryeqytetin, unë uroj vetëm këtë gjë, që sot askush nuk dali të festojë. Domethënë, janë boll të lodhur njerëzit, edhe ata që nuk janë lodhur, ka lodhur ankthi. Unë uroj vërtet që njerëzit sot të falenderojnë faktin që më në fund ne bëm një proces kaq të mirë votimi. Të kthehen në shtëpi, të pushojnë, të reflektojnë, të mendojnë për punën e ardhshme që në Shqipëri ka gjithmonë lidhje me politikën. Jemi vend shumë i vogël, jemi vend që kaq prodhon, prandaj edhe i lidhin njerëzit faten me politikën. Por jam e sigurt që do vi shumë shpejt dita që profesionistët nuk do kenë nevojë nga politika. Profesionistët, klasa e mesme e njerëzve, klasa e shkolluar, ata që nuk do rinë do presin kush fitoi me ngulm në fund të ditës sepse nuk do kenë nevojë për kë fitojë, sepse dojnë ata që do fitojnë. Kjo kohë akoma s'ka ardhur. Në këtë vend profesionistët ende kanë shumë nevojë për politikën dhe kanë shumë nevojë të presin rezultatin. Por ja, një hap e çdo 4 vjeçar, nuk është pak. Na duken 4 vjeçarët si shumë, po janë shumë për jetën e njeriu, po jo për jetën e një vendi. Çdo 4 vjet ne mësojmë nga një gjë të re. Uroj që njerëzit e këti vëndi, uroj që njerëzit e këti vëndi realisht të bëjë se cili punë e vetë. Kur them profesionist, nuk flasë për ata që kanë baruar shkollimin, që kanë master, që vinë nga jashtë, si që janë tani sytë për të gjithë se cili, po ka ardhur nga jashtë, ti do jesh ai që në përfaqëson. Jo, profesionist është edhe mekaniku që bën mirë punën dhe të regulon mirë makinën dhe roba qepsi që kujdeset, edhe mjeku që nuk është vetëm kirurg plastik, po është edhe dermatolog. E tjera, për aq shumë profesionistë që i mungojnë këtij vendi, që nga shëndetësia, arsimi, cilët druajnë që politika s'të lë që ti t'ia dalësh. Po unë kam një besim shumë madh, nuk e di, siç besoj ke turizmi, kështu besoj edhe ke profesionistët. Do vi dita që ata nuk do rinë të presin exit call, exit pollet. Mbajta i felin madh, po unë besoj që janë profesionistë, kanë punuar gjithë jetën time dhe vërtet i kam një besdi kaq të madhe, po kaq të madhe faktin që jeta na varet kaq shumë nga politika, edhe pse politika është e tillë që të varë ty në çdo mundësi, në çdo vend, në çdo shtet. Ishte Amerika e cila tregoi këtë gazetim politik, po gjithsesi njeriu tregon emocionin e vet, e tregon me kë është, dhe s'është turp fare të tregosh me kë është, përkundrazi, turp është të vjedhësh dhe të vrasësh, jo të tregosh me kë je. Gjithsesi duket që exit pollet tani po ngacmojnë dynjan. Mua më kujtohet viti 2009, një exit poll i 2009-s po i topit. Tani unë nuk të them nëse i exit poll i dha fitoren Partisë Demokratike, se fitore sa ishte në kuti, po gjithsesi, exit pollet i bën numërusit të
të lëshohen, le të themi. Nuk e di, mbas e kam gabim, por kam parë entuziazmin e turmave që ulërinin dhe kam parë numëruesit e partisë tjetër që hidhnin fletën. Së di, si mendoni, si ndikojnë këto se s'është institucioni i besueshëm exit polli, ë? Duhet ta pranojmë. Nuk është. Më fal, jo, unë nëse do të kisha qenë numërues, personalisht nuk do kisha zgjedhur të lexoja asnjë exit poll. Zoj, lexoja. Po, edhe për strategjinë e performancës së orëve që e presin një numërues, nuk është e nevojshme, sepse besimi për ta bërë me standard punën tënde pavarësisht nëse fiton një forcë apo tjetër, është detyrim ligjor, nuk është më detyrim politik. Është ligjor. Kështu që është thjesht një infrastrukturë teknike që duhet të mbushë ca standardet përcaktuara në ligj. Të duket që nuk janë 17-17 siç po ndalin exit pollet, po dikush e ka të 18-ën. Si duket? Si të duket? Unë mendoj që dy shemeja është në vlerësimin tim 50%. 50%. Dy shemeja. Dy shemeja. Si duket, Arber? Çfarë mendon? Unë do them diçka për exit pollet. Media ti e di dhe mirë se mua se e njef e ke prekur më nga afër, unë kam qenë më i vogël, media ka evoluar shumë, ha. Dhe në qëse flasim për vitet e 2009-ës... Shqipëria ka evoluar shumë. Shqipëria, po, shumë dakor, Shqipëria. Falë zotit. Po, flasë vetëm për media, si pjesë e Shqipëris. Ta jo pjesë. Në atë periu kohë, mesa mbaj më ndunë, sa kisha filluar gëzërën, kisha dhe rreth 3 vite, dy sondaje, dy exit polle kanë qenë. Dhe në Shqipëri nuk një fare kultura e sondajeve e exit polleve. Nuk kanë qenë fare të përhapura. Institute madje dhe institute që merreshin me studime të vërteta të tregut kanë qenë shumë problematike. I vetmi që ka qenë treg ka qenë Istati, që bënte një përpunim të dhënash, dhe në atë periudhë kohë kishte edhe një element tjetër që duke qenë që ishte një ose dy sondazhe dhe propaganda nga krau tjetër i partisë në pushtet, se mos harroni që ka qenë zoti Berisha në pushtet, ishte akoma edhe më e madhe, pak a shumë e zbehte rolin e sondazheve. Dhe e njëjta gjë tani, por tani në të kundërt, në çfarë sensi? Tani ne kemi 10 sondazhe. Pra, kemi... Kakofoni sondazhe. Bravo, dhe kur ka... Dhe... Kemi sondazhe më shumë se portale. Dhe në teoritë e komunikimit, kur ka shumë, kur ka bombardim informacioni për publikun, publiku shpërqendrohet. Dhe është i shpërqendruar. Dhe, ose më sakt, se cili do besoj atë që ka qef, ka dëshirë vetë. Por që jo, do më dëshmë... Është edhe një... Emocion organik që të orienton ashtu. Dhe jo të gjithë, dhe jo domosdoshmërisht ajo do nxjerrë rezultatin përfundimtar. Dhe secili do besojë atë që ka dëshirë, secili do porosisi atë që ka dëshirë, dhe mos harrojmë edhe një element tjetër, të themi gjëra siç janë shumë nga sondazhet në Shqipëri, shumë nga mediat që bëjnë sondazhe, patjetër që kanë një lidhje, një qark të shkurtër me një parti politike, si Majta, si Djatha, si Qendër. Për të plotësuar Arber, do mendoja që do ishte më realiste si kur të vlerësoje sondajin e potencialisht kundështarit tëndë, se sa të vetë partisht tëndë. Sepse aty mund të dalosh një hendek të egzagjeruar ose realist. Problemi është kur diktojnë edhe rezultatin, pra kur ata marrin edhe rezultatin nga partit politike, humbet dhe vlera kampionimit. E kupton dhe këtu sondajet për mua një gjë që duhen, pa diskutim. Janë është një gjë pozitive. Është një mekanizm demokratik. Por nuk janë prevalues. Nuk e shikoj që të japin në indikim të jashtëzakonshëm. Ndikimi më të madh patjetër që japin liderët e partive politike tek mbështetësit e tyre. Dhe prandaj patëm ato të zonjës Kryemalli, thirrjen e parë, patëm thirrjen e dytë nga zoti Basha dhe thirrjen e tretë nga zoti Veliaj, që fitore pra për të ndjekur një taktikë elektorale për t'i dhënë një mbështetje atyre trupës ushtrisë së armatës së madhe të numëruar. Gani Bobi, ju kujtohet e Rajkundit që mori pjesë në sondazhe kur ishte? Ka qenë, mos gabojmë, me televizionin Klan viti 2009, mos gabojmë. A pra, 2009, ata, se këtë po mendoja, kur e kam gjuar për të fundit, Gani Bobi, në 2009. Bori shumë buj, edhe po të shikoni, televizionin Klan, i përshëndesim kolegët, është televizion që nuk ka bërë exit poll në këtë zgjedhje. Po. Vetëm sondazhin të opinion, që është një gjë më organike, më bio, po i quajmë kështu. Por nuk e ka marrë më që nga e periudhë kohë. Dhe sondazhe, s'kishte këta një, se ka marrë se zdoli e tërë, që ta merte? Po. Ta në zonë të leke po. Po të ambani mund, erdi me një bujtë madhe, firmë shumë me një... Dhe s'po kujtoj a vitin, se më duke të i largët, por... Se ishte dhe topja atërë, ishte shë... Doli, ndryshe, dhe pastaj, kjo është e bukra, që në basit të delë kund, ndryshe, ti e mbronë për sëri. Kjo është e bukra këtu, ti e mbronë për sëri, se interpreton ndryshe, gjithës e zi...
Por kemi një sondazh Ordina që duhet ta themi që ka dal pothuajse me një parafrim shumë të madh të përqindjes që është i Notos në Teora News. Po, vërtet, si ka thënë, çka kanë thirrë këtë polli Notos për Tiranë? Mos gabon tani në orën 10. A fillon tani? Sa dëgjova. Po, nuk jam i saktë, po ai është një sondazh që edhe në zgjedhjet e kaluara ka patur një përqindje shumë afër të vërtetës. Atëherë, këtë polli tretë i Notos thotë që PD dhe PS, do të thënë PS dhe PDLSI ndahen me 70 mandate. Vendimtar mandati PSD-s të Tom Doshit. Opozita dhe PS janë shumë afër me vota, opozita e quajnë tani bashk. Dhe sipas të dhënave të exit poll-it të tretët, janë përpunuar 100% të dhënave. Kampioni për exit poll është 30.000 vota, sipas syrit të dhënave PS rezulton me 44.5 deri në 48.5. Do të thënë 46% thot ose 68 deri në 72 mandate. Tani, për te faktit që është Noto, është në një televizion i cili nuk ka qenë i afërt me shoqërinë. Ta pranojmë atë, është opozitar, po. Se po, është ndërsa, interesant që dhe ndërsa, edhe thot, një sondazh opozitar, nëse e quajmë me një mesatare 70 vjetë të ai, po 68, 70. Nuk i lejon opozitës të mbi tek. Pra, diferenca mes apo shikojmë gjithë do jetë 70 me 1 me 2, mes apo. Me 1 me 2. Do me thënë, PD 22 deri në 26, 24, 64, 68 mandate, mesatare 66 mandate. Nga nga tjetër, LSI 4 deri në 8, mesatare 6, vota me rang kombëtar, ose 2 deri në 5 mandate. Shiko, po, në që se hymë, bëjmë një analizë pak... 2 deri në 5, thot, ora. Por, thot, PSD e Tom Doshit, si pat exit pollit, merë 0.2 deri në 1, ose 1 deri në 2 mandate. Me mesatare 1.5 mandate. Do të thënë bëhet kingmaker Tom Doshi, jo Ilir Meta. Po. Sipas saj. Sipas saj. Ajo që doja të shtoja unë është kjo që a mos ndoshta nëse po ha mendsojmë pak tani. Nisma thurja si mandat, po kjo ndjej. Nisma thurja maksimumi mund të ndonjë Elbasan. Jo, nuk ta bëjnë vetëm këtë gabimin që bëhen bashk, kaq keq këta të rinjtë të çuditshëm dhe i heqin mundësinë të rinjve për presorët e politikës, si po, si pasion, se politika është pasion i madh. Edhe përpjekja tyre për të sjellë një ofertë të re. Që si të marrë vesh ku e kishin. Ka ardhur një format agresiv minimalisht. Mos më fol se e kam pësuar për tyre, kështu që i kam. Do të thënë me gjithë dashamirësinë për të parë suksesin e prurjeve të reja në politik. Fatkeqësisht, i rrisë të bën mosha. Fatkeqësisht diskursi i tyre ka qenë agresiv dhe linçues në kuptimin e identifikimit me egzagjerim ose jo të problematikave që të gjithë i njohim edhe që janë aty evidente, po jo si shëmbëlltyr për sulm, po si nevojë për t'i ndryshuar edhe për t'i bërë gjërat më mirë. Dhe kjo frym unë mendoj se ka munguar, pa çka se gjithmonë është tentuar të fuqizohet të themi bindja se duke qenë të rinj në mënyrë a priori kemi të merituar edhe vlerësimin që na takon. Nuk është kështu. Çdo gjë buron edhe nga një sens më realist, edhe nga një frymë më konstruktive që unë besoj të rinj duhet ta kenë kryefjalë të angazhimit tyre në politikë. Unë për partitë të reja do thoshja këtë që shkoja pak statistikat në fakt edhe një nga partitë po themi të fundit që ka marrë vërtet shumë vota, ka qenë FRD-ja e zotit Bamir Topi, që ka marrë diku të rreth 32.000 vota, mos gabohem. Kur i mori këta? Në zgjedhjet e 2018. Ah, se tani ata? Jo, zgjedhjet e 2018. Se morën vesh, nuk e morën vesh qa bënë, o zumë pra zyrën. Zgjedhjet e 2013, o 29.000, o 32.000 vota. Dhe si ishte për brejo partit? Për falit në ndërpresëve të minjë gjësë, sepse unë kam gjithë kohës që pi ujë, më dhëmi sytë, dhe në fundit unë kam që kam gjëzë që rinë studio dhe bas studios, nuk është qameti, e kemi bërë dhe orë tjera. Po kur mendoj ata numërusi tani, që në qa presjoni punojnë, sepse ne nuk e kemi këtë presjon që ata kanë mbi kokë. Vërtet dua ti përshëndes dhe ti uroj punë të mbarë dhe sa më pak lodhje. Është një ditë në presjon të madh politik. Kështu që Dhe po thoshe që një nga partit, po themi një më, që ka pasur një performancë shumë të mirë në vitet e fundit, ka qenë pikërisht kjo e zotit Topi. Që nga i moment kohë e kemi patur partit të reja. E filloi zoti Blushi, një personalitet i njohur për gjithë, si për letrat, si për politikën, nuk ja doli do të qante këtë murin.
që mos harojmë që retorika e zotit Lush ishte një retorik dhe një stilistik dhe një publicistik e jashtëzakonshme me fjalimet e tij në parlament, ishin shumë cilësore, nëse i themi i referohemi fjalimeve në parlament. Kishte zonjën Mimoza Afisi gjithashtu, një personalitet, një shkencëtare shumë e njohur në fizik dhe nuk ja doli dot ta çante rrethimin. Ka qenë një tjetër parti, partia e zotit Gjergj Bojaxhi. Një parti me personalitete, po themi, të reja të Partisë Demokratike, kanë qenë të përfshi zotë Jadri Nurellari, ka qenë gjithashtu edhe emrat të tjerë, si Ermal Hasimi e të tjerë, që nuk ja dolën shkuan diku të 12.000 vota në Tiranë dhe nuk pati shumë zgjerim jashtë Tirane. Tani vim të partit e tjera të reja që kemi në këto zgjede, kemi Bindjen Demokratike. Nuk rezulton. Si doli bindja? Si ju rezulton bindja vërtet se kam? Nuk rezulton. Sa vija rënë një gjë? Sa e merrin kandidatë të bindjes tani që e mendoj, kishim një shpërndarje të jashtëzakonshme në rrjetet sociale. Gjë që ne na duhet se ne duam shumë audiencën tuaj në rrjetet sociale dhe më bën shumë përshtypje puna e tyre. Por ka një gjë, çfarë ndodhi në fakt? U reflektuar gjikundi apo vetëm Facebook? Rrjetet sociale të shikojmë, nuk e dim akoma, por në sondazhet nuk na rezulton në asnjë vend. Për të dalë pastaj tek nisma thurje. Edhe Nisma Thurje ishte një parti që në pjesën më të madhe e përqendroi gjithë vëmendjen në tre individ, por ishte një parti që bënte më shumë një fushat në rrjetet sociale, nuk ishte një fushat, po themi, kapilare ose kapilare në terren me takime ose ishte shumë e kufizuar. Edhe ata në rrjetet sociale po ti shikoje, ishin me nga 100.000 views, po nuk është se këto nuk përkthehet në vota. Nuk përkthehet në vota. S'përkthehet, për më tepër që views në Shqipëri e like në YouTube mund të kesh pafund. Pastaj kalojmë te një tjetër parti në këto zgjedhje që po në një farë mënyrë po hedh hapin e parë, është edhe vetvendosja. U çan ndodhi me vendosjen? Harum fare, nuk e ke pse. U bëri përshtypje që askush foli për Albin Kurtin sot. Folën. Fush folën. Pati kritika. A që kritikuan po, po thash, kur them foli, unë e quaj foli mirë. Po sepse nuk përse... Sa dëmi i bën ai me lokalizmat, asaj gjithë të madhe që nga bashkone. Shumë interesant e Rodin që është kritikuar shumë në Kosovë për sjelljen e tij në Shqipëri, po. Se sa këtu të ne. Po nuk e morën këtu, nuk e morën seriozisht. Dakor, morën fare e din që është kritikuar aty ku duhet të kritikohet sepse nuk ka bërë. Patjetër ata presin vaksinat, nuk presin vota për ministrin në detyrë, ta angazhohet publikisht një fushat në një territor, pa çka se jemi një kom për një burr me eksperiencë. Nuk e justifikon, nuk e justifikon. Por ka një gjë që është një test, do shikojmë se si do dalit te pjesa e votimit. Është drejt, ne nuk dim, po flasim për një gjë, po flasim simbolikisht për aktin. Simbolikisht jam dakord me unë që ishte pak e pakuptim, nuk kishte ndonjë fare, pa. Nuk kishte nevojë. Sepse zoti Kurti në fund të ditës mund të bëjë dhe shumë fushat për kandidatët e vetvendosjes. Një pjesë prej tyre mund të jenë njerëz shumë të respektuar, pedagogë të tjerë, por ka një gjë, në fund ditës Shqipëria i ka ca lider politik. Edhe zoti Kurti është lider i Kosovës, nuk mund të sillet sikur ka dhe një lloj përkraje të madhe në Shqipëri. Zoti Kurti ka një lloj respekti të një shtresë të caktuar. Por është vetëm kaq. Lëvizja vetvendosje nëse do gjithë kështu. Është puna e këtyre likeve në Facebook, nuk përkthehen në vota. Ajo është një simpati. Ne duam një si ty, po nuk të duam ty. Po, një si ty, por që të jetë produkt vendas. Vendas. Ai vendas është se pasaportën tonë ka, po mund ta përdorte pak më mirë atë pasaportë se sa thjesht i jepte një votë për Bojkenin. Që gjithsesi është një djalë i mirë, po nuk i ka prishur punë kjo. Un jam edhe kështu edhe ashtu. Plus ishte 13 ajër, po nëse. Por është ngelet për të parë. Po këto tre partitë reja që po themi kishin aspirata të mëdha. Po partia e Zonës Topalli, u dëgjova që kundi, çan do me Zonën Topalli. Edhe nuk kurse e dëgjova shumë. Zonë Topalli është një zonë shumë respektuar, shumë pozitive, absolutisht, por të kesh një parti, duhet të kesh një bazë ku të kërkosh votat. Zonë Topalli me të drejtë e ka qendrën e saj kryesore e ka në Shkodër. Të shikojmë si do shkojë procesi numërimit, por përveç së Shkodrës unë nuk besoj që do ketë në një impact në një qark tjetër të jemi realist. Nuk me ndomë përvese Shkodrës, okej. Okay. Ne bëjmë vetëm pak pushim e spote, pasaj ndrojmi, vazhdojmë prap, vazhdojmë e flasim, edhe pse vërtete, që do doja që gjitha televizionet sot të ndërprisnë në transmitimin dhe të linin të vazhdojnë të numërimin. Po nëse bëjmë dot, se ne duam që ju të nashikoni, edhe pse nuk do të themi asë gjithë sot, kjo është sigurt.